Vetë Kryeministri i Republikës këta njerëzi ka mashtrua dhe i ka rrajt. Për çka? Po, nëse ju e monin men pandemin dhe e monin men kur Kryeministri i Republikës Kosovës dilke edhe 5-1 edhe so filloj ke namazi së di, po ja qëlloj ke bu në qatë kohën kur kome fillu namazi. Edhe dilke mojke një konferent për kështu, dhe për me i vjela do votat e këtyne, unë rike aty një 3 minuta nuk livritke për me i morë votat dhe me thonë që unë jëmë besimtar, unë jëmë fetar, edhe bim një votat që unë e këmë i botë gjitha ato që e shkruhen. Se pëthu që këta e kam prit një farë ndryshimi që kam e bo kurti në aspektin e fesë dhe praktikimit fesë në Kosovë? Po, pranda ju kanë bashkan gjitë, dhe pjesa dërmuse ty në kanë qenë edhe me shamia dhe këta ju kanë bashkan gjitë levizë vendosje dhe kanë morë votat aty. Dhe tani kur pëdele kondër të asaj, që kur erë dhe i vakti me i votu ato ligjet aty në që përfithujnë ata LGBTI-a, pedera, që përfithujnë atyre. Ato ligjët të dulen kondërt. Dhe përflasim për familjen. Këta, nëse thujnë për familjen tradicionale, atëre kështë me qenë mirë, po nuk e përfasojnë për familjen tradicionale shqiptare këta. Sëpse kërkush asë një njëri, familja tradicionale është me plisë. Dhe familja tradicionale shqiptare është veshja komtare e Drenicës, veshja komtare e Dukagjinit, kjo në tradicioni jonë, jo veshja e Arabis. Dhe këto du të kemi ndryshme. Nuk është tradicionale me që u qitë nën vjetë me shami shko. Pra daj, po du me thënë, dektrinari se fëmiju të i banë 18 vjetë, a është i mvarën dhe më kushtetut edhe me uzimin administrativ, ato janë pjesë të uzimit dhe unë smuj me ndërhyja të ato i banë shteti. Por, unë e di që kushtetuta e Republikës Kosovës dhe përsaktan që shteti Republikës Kosovës është shtetë laik dhe feja është ndonë nga politika. Dhe me që edhe vetë Ataturku, e kure ka formu Turqinë si shtetë, e ka ndonë fejnë pej politike, dhe të e ka bo shtetë laik shtetin e Turqisë që gjithë janë musliman. Dhe në këdrej tim, unë nuk i përzi në shtetit në organizimin e jetës shtetënore, por levizave dhe ndonëse i ka mashtru dhe ta pëdolin, ta shpëdolin nga levizja vëzëndove, pra syu se si kur shumë tjerë që jenë mashtru edhe këta, dhe edhe shumë tjerë kanë me ushgënyu, pra syu se që akon pastonu në për para një 5 vjetë që këta një farfurë me janë pjesë e organizatës marxist-leniniste, o me lëkë që e ka pasë, një farë pjesë që u pa do në Zvicër, kur u pa të bo PDK-ja, ata me të njashtë, dhe ata tani u reorganizun dhe në ndëgati pjesa dërmuse e tyne në LVV. Dhe ata organizatë marxist-leniniste nuk besojnë zëtë, dhe me që nuk besojnë zëtë, nuk besojnë asë në islam, nuk besojnë asë në fejnë katolike. Si pas me e onë kjo, tash në dikur tjetër mund me në ndryshe, po më ndaj që Enver Hoxha ka pas prish këtë gjamiat e kishat, se thë këse nuk ka nevoj për fej. Si do që tjetë tradicionalja edhe prendimore edhe e jona besojnë zatë. Dikush është i pjesë e besimit katolike, dikush është pjesë e besimit islam, por para se me qenë na pjesë e ndoj besimi, mësuhë me fullë. Thot që i bjenë se cili fëmi mësuhët me fullë shqipë. Dhe nëse mësuhë me fullë shqipë dhe imi mësuhë me fullë shqipë, i bjenë që imi shqiptarë. Para se me konë islam edhe para se me ko katalik. Afërdit ti ke qenë pjesë e shumë, e kësaj pjesë në fakt në arsim, po flasë të kjo digastere dhe qëka thuët, qëka bohët, unë, më thonë, ligje, kushtetuta përsakton qarë që është shtetë, lajtë, feja është ndonë prej politikës, institucionës shtetërore, janë institucionës shtetërore dhe nuk ka nevoj feja mu prediku në institucionës shtetërore. Edhe në të bazun në të, në vitin 2014, Ministria Arsimit e kanë dzerë uzimin administrativ 6/2014, dhe më thënë, kjo është uzimi administrativ të cilin ta e kundrështojnë dhe cilin e uzim administrativ e specifikuan uniformën që në zonësat do të me pasë në përshkolla. Dhe më thonë që ato që thashun, një uniforma shkollore, jo uniforma fetare. Aj, unë e të gjova qëfarë tha zoti, se pa të anë, Azdrejni. Mirë po me qëtatë, shamia është fetare. Unë kërë shë një qitë vogël, nën vjetë, me shami në kokë, unë e kuptoj si ajo qitë, ajo fmi, është i takon një familje muslimane, një familje që predikon
Pejnë, do më thonë sepse një fëmi, në në vjaqë, unë nuk e di që mundet me kuptu, ashtë e mirë shamia, apo nuk është e mirë shamia për to. Dhe unë menoj se me plotë drejtë, dhe kjo uzim do të jetë në fuqi, po ndërlidhna me ganin që farë tha. Është e vërtet që vetë vendosja edhe kryeministri Kurti i ka gënjyta, ta kanë shku dhe ne e dim, për 4 vjetë ta kanë bo debat për shamien. Herë delni, profesore e shdikun, herë delni në zonë se që ta qesin diskutojnë për shamien. Unë nuk i këmë dëgju që ta antarët e ish deputetet që sot kanë dojnë nga vetë vendosja, që të folin për naj ngritje në arsim të shka, që të folin për shkolla, që të folin për qerdhe, që të folin për trendet e reja teknologjike. Këtë që e këmë dëgjumë ta, ta kanë brojt shamin. Dëmë thënë, kanë brojt dishka që është jo kushtetuse në përshkolla. Nëse ashtu, atër këta e kanë pasë, e kanë qeverin. Prej 2021, i kanë pasë, i kanë komplet. Nëse bashkë kanë dashë dhe kanë mujtë me pasë dikem, kanë mujtë me ndruzimin administrativ. Mirë po nuk talejon kushtetuta. Nuk të alion dhe këta nuk mund me dalë jashtë kushtetute. Dhe unë e mënoj që kjo uzim administrativ, që o bo në vitin 2014, ka qenë uzimi më i mirë që o bo. Se për ndryshe, po në shkolla a shkolla, na jemi shtetë araba që a jemi. Do me thonë është, unë një ditë, Shkolla civile dalohen nga shkollat fetare, kjo është pikë. Nëse do në me shku shkollat fetare, e ki me drese, ku në shme shku. Lejot me drese, është dikun në Prishtinë ka nalta, nëjna edhe mund në shme shku me drese. Dhe në botën katolike i kanë shkollat katolike që kanë leshjet. Po, në më thonë, po jo në shkollat, po në shkollat publike. Profesoresh, qëndrimit për largimet e fundit të lëvizjes vetëvendosit që i patëm, po dhe për këtë pjesë që u bo shumë diskutabile dhe atë se qëfar tha Azdreni në studio. Onë e ma shumë shalit të këtu largimit e fundit që pëndodhen, pikresh, se sa të këtë tema, sepse ndoshta këtë tema e shamis, dënë të rajtim shumë të veçantë, edhe është komplet tjetër edhe nuk shterët as me në debat, as me dy, edhe ndoshta edhe njës tjerë që këshin të rajtu shumë a mirë se tani. Të këtu largimit që ka është e vërteta, nuk janë shumë bitë, se dhe nëse për largohën të në të privet vendose, se por dhe në dhe para falësit e mi se shumisa për i tyre dheri tash ju ka pëlqy në shtatë qëndrimin vetë vendosje, kurse tash kur vjen kua e zgjedeve, hajde dalim dhe të kryojmë dhe shka të ri. Pësa s'kanë reagu dheri tash, në qëfë se ka pas asë i paknaci, unë i pash disa paknaci që i këshën shprejme, po për mua të janë të pamatshme. Pësa, cila të tonë e pamatshme në këtë? Pësa është e pamatshme, dëmtimi i mazhit. Ne nuk i kemi në shtani lis me 2 milion pak naci që s'mundemi shprej. Sa matë matëshme që janë, ne ja bëjmë më të dishme elektoratit, vërtet pak naci që kanë qenë atë, edhe antarëve tjerë, sepse nuk pëdihet kur ka me përfundu këj largimi këtyre antarëve të vetëvendosjes, jo vetëm për i kësaj degi, mi po ka pak naci gjithandej, mi bëtë matëshme, dëmtimi i mazhit është thjesht, është e letë për me matë, qysh është dëmtu i mazhit, mos funksionimi zyreve, atëhera nuk ju kalon dykush me shku me mbaj takime, as ju kaftu, kur keni mbaj takime, nepotizmi, punësimi, po nësi kemi 200.000 ndërmarje ku nuk pëdim, po përmendim e emra, nëse dalim publikisht, atëhere, nëse kanë qenë ato punësimet, konkurset publike, ne duhet të dalim, të bëjmë të gudzim shumë, dhe dalim të thejemi se unë e kom apliku, nuk jam pranu, po ndështë këtu, po edhe në qëfë se nuk i ruim, se cilë që ljargohet duhet me i bat të match, me i bat një lisë, me pasë pëse vërtet ka ndodhë ke pak naci, edhe ashtë mlezë që shë tha dhe profa më heret këm lefe në shta dhe tash hajdit kryojmë, se nuk e di me dhe sa kanë me u kryu, me fillu edhe me shiku realisht pak naci ka gjithandej, këta matë pakten e kam bat. Sepse për i shmërit kanë qenë kritjera, e përmendëm si për anën e fejë, si për punësim, gjitha ndej ka pas përëmtimi, mi për tash nuk jenë realizu, ndështë ta është mirë, sepse dhe këta mund dhe mund pozicionu dikon, me marë një përqindje të ati elektorati që ndështë e kam pas, të fillu për i familjeve dhe tjera, mi për të deklaruam pak ma konkret, qka ka pas, edhe elektorati duhet me kuptu në që se për një me funksionon një ase strukture, tamën e rept që nuk gudzojnë asë mu prononcu ose dishka tjetër, atërës kemi bëkur gjëve, shpëndrojnë me emra,
edhe po krijojmë një parti të re, po tentojmë. Se po duhet që ma ato që e kanë trashëgu, do të me shku dikun tjetër i njëjtë? Po i njëjtë, se nëse 4 vjeta e ka duru qatë regjim që shkëta për shprejnë, atëre pa morë të shka, nuk e lojmë as vete, se nas mujna mu tjetër su, prej 4 vjetë, tash hajde me thonë në përbona dhe shka tjetër. Mirë se kesh kemi me bërë me vete. Ka pas vite, vite që ka qenë me vëvën, po duke që këgja ka ndryshu, pësë doja për flasë. Po shpresojmë. Po shpresojmë, të shohim. Norë e kanë shfrytzu, ose përshfrytzojnë situatën e gjendjes që është kaotike këto debatet e mëlla po bëhen për fejnë Kosovë. Asë njerës kemi po ka shumë debate religiozë në Kosovë. Se po duhet që pikrish në këtë pjesë, ku po bëhen konvertimet ndryshme e kanë shfrytzu? Normal, ta është e kanë grita të farin djenjen ma te për fetare se sa të edukimit, ose shkollimit, ose zhvillimin e ekonomisë. Ska kur që këtë purë është politikë, dhe më dhënë, ti nuk shkën zotë edhe politika bashkë, një me një. Ka shkën ashtu se aj që i ka lezu vishë doktrinat fetare. Aj që i ka lezu doktrinat fetare, të enë shumë qarta. Ato predikojnë diqka tjetër. Ti qka, po shkën nëmën të predikimi të fesë, po do me prediku edhe pushtetin. Do më mja morë edhe pushtetin nëmën të asojna. Pro feja është që kjo, që e ka qëjtë fërboj opion për popullë. Një dije që ka është religioni, për religioni nuk do të më kesh përdorë për qëllime qka elektorale, dikush me dollë në amën të perenis me fitu vota, ku ke po të jashto,